Në spitalin e traumës në Tiranë u mundësua ndërtimi një laboratori të ri ekzaminues i cili u mundësua nëpërmjet një financimi të kompanisë telefonisë celulare Plus. Zëvendës ministre e shëndetësisë Milva Konomi e pranishme në inaugurimin e këtij laboratori, tha se nëpërmjet tij do të mundësohet shërbim 24 orësh për të gjithë qytetarët, ndërsa bëri me dije se qeveria shqiptare do të mundësojë së shpejti riaktivizimin e një financimi të qeverisë italiane me vlerë 5 milion euro për të mundësuar kushte më të mira dhe shërbime më cilësore në strukturën e spitalit të traumës. Në qëllimet e Ministrisë së Shëndetësisë, ky laborator daton shumë herët që kur ne kishim dëshirë për ta përmirësuar situatën, mundëson që të bëhen rreth 70 analiza në ditë, çka mbulon plotësisht atë numrin mesatar të analizave për 24 orë shërbim që në spitalin e traumës ndodhin. Po ky është një lajm i mirë. Lajmi i dytë i mirë është që në buxhetin e shtetit për këtë vit për spitalin e traumës është parashikuar gjithashtu dhe blerja e një skaneri. Gjithashtu unë dua të ndaj me juve që qeveria e Shqipërisë është duke menduar në mënyrë të vazhdueshme për riaktivizimin e një suporti financiar që do të vijë nga qeveria italiane për 5 milion euro që do të mundësojë një përditësim më të mirë të strukturës së këtij spitali. Përfaqësuesi i kompanisë Plus gjatë përurimit të laboratorit të ri u shpreh mjaft krenar për këtë investim, ndërsa theksoi se është mjaft e rëndësishme për biznesin që ai përfaqëson që do kontribuojë për komunitetin. Është një kënaqësi për ne të jemi këtu sot. Ndihemi krenar pasi po kontribuojmë për komunitetin. Kemi bërë të mundur pajisjen e këtij departamenti të traumatologjisë me një mjet ekzaminues i cili do të përshpejtojë dhe do të rris kapacitetet, pasi sipas të dhënave që morëm ka një fluks prej 45.000 pacientësh gjatë një viti që kryen analiza. Ndjehemi shumë të kënaqur dhe me bashkëpunimin që u bë me Ministrinë e Shëndetësisë dhe Spitalin e Traumës. Laboratori i ri ekzaminimit në Spitalin e Traumës në Tiranë do të mundësoj kryerjen e 70 analizave gjatë 24 orëve për qytetarët.